Você me pestra. Analis congo temilosaus. Poema congo temilosaus, 1836, në shvepra e para autorit, e cila shënon dhe agimi në një periudhe të rej për letërsin ton. Me këtë poem zëfil letërsia artistike, laike dhe komtare Shqipe. Poeti e botoj poemën tre herë, në tri variante, duke e plotësuar dhe ripunuar vazhdimisht. Fabula e poemës është e thjeshtë. Milosaja, djali sundimtarit të Shkodrës në shekullin 15, dashurohet me Rinën e Varfër të bijën e Kallogres dhe për hir të kësaj dashurie ndeshet me paragjykimet patriarkale dhe klasore. Atëve u rrezikohet nga turshi dhe Milosaja niset për në luftë. Pas kthimit të tij nga lufta, një tërmet rrafshon Shkodrën dhe duket sikur zhduket hendekun klasor midis të rinjve që tashmë janë të varfër. Dy të dashurit martohen, gëzohen dhe me një fëmijë dhe kalojnë një periudhë të shkurtër lumturie. Por gjithçka merr fund në vdekjen e fëmijës dhe më pas dhe vdekjen e Rinës së brengosur nga hidhërimi. Heroi, i mbetur vetëm, vajton për lumturinë e humbur dhe trishtohet që se plotëson detyrën ndaj Atheut. Në fund, niset prapë në luftë dhe vritet duke mbrojtur qytetin e tij. Në qarjet e poemës vendosen në shekullin e 15, në epokën e motit të madh në qytetin e Shkodrës. Kjo vendosje është simbolike, pasi personazhet që marrin pjesë dhe sfondi ngjarjeve i përgjigjen realitetit të jetës arbëreshe të kohës dhe të vendlindjes së poetit. Veprimi tregimtar i poemës zhvillohet brenda 19 vitesh, nga 7 qershori 1405-s deri në 7 maj të 1423-shit. Struktura dhe veçoritë të stilit të autorit. Poema Kongët e Milosaus është një vepër e ndërtuar me një plan të vetëm subjekti. Ajo përbohet nga 30 këngë, të cilat nuk lidhen në mënyrë të drejtpërdrejtë me njëra tjetrën. Poeti fut mes tyre heshtjen si një mjet i fuqishëm artistik. Poemës nuk i jep unitet bashkërendimi logjik i ngjarjeve në rrjedhën e subjektit, por ideja poetike dhe figura e protagonistit, Milosaus. Kompozicioni i poemës nga njëra anë ngjan një mozaiku, ku secila këngë bëhet pjesë një të tërë. Nga ana tjetër, ajo ngjan një kurbe të djallëzuar, ku dallojnë vetëm kulmet e ngjarjeve. Lindja dhe shpërtimi i dashurisë, martesa, lindja e fëmijës, vdekja e Rinës e tjerë. Në plan të parë, si sugjeron vetë titulli, vendoset Milosao, heroj lirik, i cili paraqitet lexuesit jo vetëm përmes veprimit, por përmes ndjenjave, përjetimeve, emocioneve dhe meditimeve të veta. Dërada nuk rrëfe në mënyrë kronologjike ndodhitë të caktuara të jetës së Milosaos. Ai nuk jep detaje jetësore të heroit. Këto lexuesi kupton në radhë të parë nga përjetimet e Milosaos dhe nga ndikimi që kanë tek heroi ngjarjet e ndryshme dhe rrethanat nëpër të cilat ai kalon. Kjo rrisi artistike, nxjerrja në plan të parë e unit lirik në raport me rrëfimin, i jep poemës së Dorados originalitet dhe e bën atë një vepër moderne. Copsimi apo dukja fragmentare e poemës përputhet me parimet krijuese të Dorados, sipas të cilave poezia duhet jap kulmet e jetës dhe të shfrytëzojë në teksin. Prej këtij synimi, për të pasqyruar kulmet, buron dhe një prej tiparëve më karakteristike të veprës, konciziteti. Kështu, një forcë sintetike të jashtëzakonshme kanë vargjet që hapin poemën, të cilat përmes tablos së ringjalljes së natyrës japin idenë e përtëritjes së vazhdueshme të jetës. Bota kishë ndruar lisa, u i ri në det kaltëron të në dit në re. Loj, ndërthurja elementit rrëfimtar me atë lirik i e poemës këngë të Milosaos karakter epiko-lirik, në të paraqiten dallgëzimet e dashurisë që nga lindja deri te vdekja e heroit, por përmes një fabule dhe personazhesh që paraqiten në çastin e tendosjes më të lartë ndjenja dhe mendimeve që shprehen me një lirizëm të theksuar. Ndërkohë, në disa studime, vepra tipologjohet si roman në vargje, ndërsa nga vetë autori si një rrëfim dyfish lirik. Sajova rrëfimin tim lirik të dyfisht i shkrua Dorada mikut të vet në Maqi në 1834. Në qendër të poemës, qëndron historia dashurisë së Milosaos, djalit të sundimtarit të Shkodrës me Rinën, të bijën e Kallogres. Kjo dashuri që merr shkak nga lidhja intime që vetë poeti pati me të bijën një periudhë, përbën lëndën më të gjerë të poemës. Në vepër trajtohen dy motive kryesore: motivi patriotik dhe i dashurisë. Në pamje të parë janë dy linja që shkojnë paralel, ndaj nuk është e vështirë të trajtohen veçmas. Motivi patriotik është i pranishëm të gjithë poemën. Ai shprehet sidomos përmes dashurisë së Milosaos për vendlindjen, zakonet, traditat, përmes shqetësimit të zonjës mëm dhe shtytjes së saj që i biri të shkojë në luftë, në shkuarën e Milosaos në luftë dhe këngën përcjellës së të korrit të vashave.
Si alë shti një ushtrifat mirë që të në hapë këto brigje liris që borëm. Milostao vdes në luft, pasi në shpirtin e ti, pas humbjeve që pëson, rinjallet për sëri ajo pjesë që kish fjetur për pako, por që i shfaqet në formë e pendesës nda gjortimeve të nënës të vdekur. A i vdes i trim, si patriot, i qetë për detyrën e përmbushur. Do mos do vdesin bishtrat në mos rëndshim për para shtëpive tona. Motivi dashuris. Kë motiv? Trajtohet me mjeshtëri të rallë nga Dorada. Ai e bën lexuesin të ndjek dallgëzimet e ndjenjës së dy protagonistëve, që ndeshet me një mjedis patriarkal për gjykime klasore, mos pranimin e zonjës mëm, ndeshet me një dashuri tjetër jo më pak të thellë, dashurinë për Atheun, nderi burit i kërkon Milosaus që ai të jetë në luftë, dhe prapë se prapë, ajo, dashuria mbetet një ndjenjë aq fisnike, e bukur, e hishme, mbetet burimi i gëzimit njerëzor. Po i ti beson në të drejtën e njeriut për të qenë i lirë dhe i lumtur, ndaj ai bën që ndjenjat e heronjve të triumfojnë mbi pengesat në të cilën ndeshen. Dy motiveve kryesore në poem u përgjigjen dy konflikte. Konflikti i parë dhe më i dukshmi ka karakter shoqëror, mes dashurisë së rinjve dhe paragjykimeve klasore dhe patriarkale që pengojnë kurorëzimin e dashurisë së tyre. Konflikti tjetër është ai midis ndjenjës së detyrës. Pra, midis dashurisë së Milosaus ndaj Rinës dhe asaj ndaj Atheut. Këngët e Milosaus është poema për dashurinë dhe lumturinë, për iluzionet e humbjet, për dritat e hijet, për vazhdimsinë e jetës. Me një fjalë është poema për njeriu që do jetën dhe Atheun. Personazhet. Milosaus është personazhi më i plot i poemës. Ai karakterizohet nga një botë e pasur shpirtërore. Mbar tiparet e përgjithshme të një heroi romantik, por paksa të përmbajtur. Si shumë heroj romantik, është një alter ego i poetit, dhe me idejt e përparuara, shpreh psikologjinë e shtresës e idealizuar të aristokracisë arbëreshe të shekullit 19. Ka karakter buror dhe është një i dashur i zjarrt. Vita arsyetoi mbi atë që ndjen dhe karakterizohet nga ndjenja e patriotizmit. Përse të fenë atë detë mendimet se emra ime? Zbardhua në nizat, pan këte e u fshehën. Erdhi dita arbrit. Rina. Personazhi i saj mishëron idealet e poetit për të dashurën, bashkëshorten dhe nënën, por dhe tiparet reale të fshatares arbëreshe, cilësitë që karakterizojnë figurën e Rinës, ja shtojnë romantizmin poemës. Rina është një vajzë e thjeshtë, e lirë, e bukur, jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht. Delikate në ndjenjat e saj, por dhe e ndrojtur për shkak të pozitës shoqërore, si e bie kallokres, si dhe kulturën e kufizuar që e dallon nga Milosao. Ja si e përshkruan poeti përmes katër vargjeve figurën e vajzës së ndrojtur. Si një qelë që me një frym hum dritçimin nga hukatja, por se brënda ajo shkëlqen, ashtu është e mira vajzë. Zonja e madhe, si shuhet në poem në Nëna Milosaus, mbart tiparet e asaj pjese të aristokracisë shqiptare që mbrojti interesat e Atheut në shekullin 15, ndalohet për patriotismin e vendosur, gjë që shfaqet në këshillat që jep të birit, në ëndrat për një djalë që të udhëhesh një ushtri, si dhe në vdekjen e saj nga brenga se i biri nuk e plotësoi detyrën ndaj Atheut. Motra e Milosaus nuk është karakteri plot, por është një siluet, mishërimi dashurisë dhe i përkushtimit të motrës për vëllain. Ajo na kujton heroinat e folklorit, si motrën e Gjergje Lezalis. Mbështetja në folklor. Menuna e konceptimit poetik të poemës Këngët e Milosaus mbështetet tek poezia popullore që karakterizohet nga parimi i sintezës. Kjo bën që të mos thuhet gjithçka, por të nënkuptohet. Poezia popullore ka ushqyer veprën e Dorandës me frymë patriotike dhe optimizmin, përmes të cilit populli kupton jetën, vdekjen dhe dashurinë. Poezia popullore ka ushqyer gjithashtu atë me figuracionin e pasur të freskët dhe tepër original, si dhe me metrikën ku zotron vargu i bardh tetrokësh trokaik. Natyra është e pranishme gjithkohë në vepër, është pjesë e mjedisit ku veprojnë personazhet, lëvizin ndjenjat. Si romantik, Dorada e sodit natyrën në mënyrë aktive. Shqetësimi i Milosaus, pas grindjes me të dashurën, jepet përmes lëvizjes së deleve në përvath, kurse dhimbja e thellë për humbjen e gruas, përmes kontrastit me ripërtritjen e përhershme të natyrës. O kjo natyrë është plot ngjyra dhe nuanca që nisin me të kaltën e detit dhe luleve të lirit dhe përkunden si një nul, dhe përfundojnë me grinë e trishtimit që sjell era e maleve teksa frynë dhe rëzon hijen e lisit. Gjuha. Dorada e shkroi poemën në variantin arkaik arboresh. Dhe formi arbëreshe kishte një pasuri të vetën, të cilën poeti mundohi ta përpunoi dhe të pasuroi duke ngritur në nivelin e gjuhës artistike. Gjuha e poemës dallohet për figuracionin e pasur artistik
epitetet e bukura metaforike, lirizmin delikat, stilin konqis, fjalë në kursyer dhe të matura.